dim që kemi njerëz të dashur, kemi të afërt që kanë ndruar jetën, e dim që vdekja është e pashmangshme. Dhe kjo është edhe ligjësia e ofertë kërkesës. Edhe aty vdekja është e pashmangshme. Në qoftë se kjo agoni, kjo si thua vazhdon, në kuptimin e fryrjes, ti vetëm e bën më të rënd korektimin. Korektimi ka për ta s'ka asnjë pikë pyetje. Por vetëm e bën më të rënd, më të vështirë. Ashtu sikurse në qoftë se njerëzit fusin fila piramidale akoma në Mars të 97-s, pa çka se në dhjetor ishin ngrirë vefa dhe gjallica, ashtu dhe kjo gjë është e njëjta situatë. Dhe në fakt që njerëzit ende futen aty para. Po na thoni se ky është lajm, që një krizë ekonomike financiare e pashmangshme, e cila detyrimisht do të shndejë një krizë politike. Po besoj se po, sepse përgjegjësia është e madhe. Unë mendoj se kjo, se nuk kemi vetëm një fluks këtu. Mendoj se kemi tre përmendur dhe fluskën e turizmit. Sakt. Domethënë, dhe këto janë të martuara bashkë. Sepse kanë ushqyer njëra tjetrën. Dhënia e një iluzioni përfitime të shpejta nëpërmjet turizmit. Ushqimi atë iluzioni. Se kemi arritur dëm 12 milion turistë në vit, domethënë. Nuk janë turistë, janë vizitorë të huaj, në të cilët mbi 5 milionë janë qytetarë të Kosovës, edhe një pjesë të mirë janë qytetarë të Shqipërisë, të cilët kanë marrë shtetësi të huaj, dhe një pjesë e mirë janë qytetarë të Kosovës që kanë shtetësi të huaj, të cilët e kanë tranzit, sepse kur vjen puna tek numri i fjetjeve është inekzistente. Është qesharake. Domethënë, nëse numri i fjetjeve deklaruar është 6 milion, 7 milion, ta tjerët kanë netur në ajër, kanë pasur çadra, kanë pasur kampera, kanë evazion fiskal. Dhe ajo po tjetër prapë për masë, ata dy fishojnë prapë. Nuk kemi krahasuar ne numrin e fjetjeve me një vend si Malizi që ka 5 fishin ton. Pashka se numrin e hyrjeve ka shumë të ulët. Pra, këtu ngatrohet ai që është dhe numri i fjetjeve është argumenti kryesor. Dhe numri i fjetjeve mund të matet, sepse në fundit së fundmi departamenti drejtoria e atatimeve nxori se sa janë të dhënat e booking, që është platforma kryesore, që është pjesën e luanit të prenotimit në Shqipëri. Pra edhe ky numër është i maksimum pak a shumë, se sa është pavarësisht evazionit, pavarësisht informalitetit. Po dhe sigurisht dy fish, ja marrën me qenë që është dy fish, prapë është e papërfillshme, duke krahasuar sa para po hidhen, sa investime publike janë duke u bërë dhe iluzioni që po sill ndërtimi pas tij. Pra, dhe një ndër arsyet pse kemi të hov ndërtimi është iluzioni që neve po shpërthejmë turizëm. Tani nga ana e turizmit pastaj ka një rritje të vizitave të huaja, por dhe e ritëm ka rënë. Nëse për shembull kishim rritje prej 37% nga 2022 e 2023, nga 2024 në 2025 kishim një rritje prej 3-4%. Pra dhe ritmi i rritjes ka rënë. Pra aty kemi ftofje. Ashtu sikurse ritmi i rritjes së çmimeve të banesave të shtëpive në Tiranë ka rënë, kemi ritmin e njëjtë, kërcen 10-20% çmimi në vit. Ashtu e kemi edhe tek në farë mënyrë tregu po i jep sinjalet e veta. Kemi dy kriza lokale që sapo përmendët, krizën e ndërtimit dhe krizën e turizmit. Kemi krizën e tretë. Kemi krizën e tretë që është kriza ndërkombëtare, apo? Kemi krizën e tretë vendase që është buxheti i shtetit, sepse largimi kaq masiv i qytetarëve nuk kompensohet me prujet të huaja, paçka se ne shikojmë qytetar aziatik në vende kyçe që vinë në shërbime, ata nuk kompensojnë. Për shembull, shifra e fundit në fund 2023 rezulton që qytetarët e Republikës së Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që kanë rezidencë, llogarismi që 50.000 në vit marrin shtetësinë, kanë rezidencë janë të 850.000, e për të njëjtin vit shtetas të huaj në Republikën e Shqipërisë ishin me rezidencë 24.000, në cilët 5.000 ishin qytetarë të Kosovës. Ka ndryshuar pak sa shifrat, por kaq aty jemi. 24.000 që vinë.